Prej disa ditësh në poliklinikën e qytetit të shkryuar radhë dhe fluks, dhitra qytetar janë dyndur drejt këti institucioni për të aplikuar për dokumentacionet mjekësore të patentës, duket se fluksi është shtuar për shkak se tarifa e marrjes së patentës do të rrite dhe të rinjt kanë aplikuar që tani për të mos u përballur me tarifën e re. Jashtë kamerave, qytetarët pranojnë se presin me orë të tëra për të kryer vizitat mjekësore, ndërkohë që situata vijon të jetë problematike për shkak të radhëve të gjata. Për dokumentat që duhen për patentën. Nga çmimi i lartë që do ngrihet në fillim të marsit. Jo, nuk e kisha menduar, nuk e kisha në plan për tani afër, por me që se do ngrihen çmimet, është një shtys shumë e madhe sepse edhe gjithë ato lek në krahasim me çmimin që është tani, po radha është shumë e madhe. Ma di të dëgjosh ka edhe njerëz që vinë nga 2-3 ditë, sepse nuk mbarojnë dot punë për shkak të radhës. Po është një ngritje çmimi e vogël, është janë gjithë ato lek dhe në vendin që ne jetojmë, duke ditur të ardhurat që marrin prindrit tan ose të gjithë me rrogën që kanë, është e pajustifikueshme. Për të bërë patent, për rritjen e çmimit. Tani e bëra për rritjen e çmimit. Shumë vetë. Unë kam të kamionit. Edhe vendosa për shkak të çmimeve. Ta bëjmë takim. Po edhe mbase mund ta bëj edhe më vonë. Kam çe di këtu. Erdha dje s'marrova dot punë, ika, erdha prapë sot. Kur merr 300.000 lekë rrogë, si do bësh patentën 1 milion? Dhe të punosh 4 muaj, mos hash bukë fare, le kafe që e në këto.